shenjtori i ditës. Më pesë të këtij muaji festojmë kujtimin e Jero dëshmorit Konon nga Vidhani i Savrijes në shekullin e parë. Kujtimin e dëshmorit Konon kopështarin nga Nazareti i Galiles i cili vdiq në vitin 251. Kujtimin e dëshmorve Evlogji dhe Evlambin nga Palestina. Kujtimin e dëshmorve Arkelau bashkë me 152 dëshmor. Kujtimin e oshënarit Marko Asketi Math, Qudi Bërës dhe nxënës i Shën Joangojartit dhe shkrimtari librave shpirtëror në shekullin e 5. Kujtimin e transferimit të lipsaneve të Shën Theodorit, mbret në Smolensk të Rusis dhe Jeroslavi bashkë me lipsanet e djemve të tij Daviti dhe Konstantini. Kujtimin e oshënarve Adriano, themelues i manastirit që ka emrin e tij dhe miku i tij Leonidi në shekullin e 6. Kujtimin e dëshmorit të ri Ioanin nga Bullgaria, i cili u martirizua në Konstantinopoj në vitin 1784. Dhe gjithashtu festojmë kujtimin e dëshmorit të ri Gjergji, i cili u martirizua në vitin 1818 nga Rapsani i Greqisë. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shënar Marku. Marku ishte nga Athina dhe jetoi rreth shekullit të 4 pas Krishtit. Nuk është se kemi shumë informacione të sakta mbi vitin e lindjes dhe të vdekjes së tij. Dim vetëm ato që na përshkruan oshënar Serafioni. Serafioni pa një ëndër një nat, ku dy asketi thoshin, sa kohë keq qëndron në këtë shkretëtir dhe nuk e shkuar takosh ava Markun që gjende në malin e Thraqis në Etiopi. Dërmjet të gjitha asketëve të shkretëtirës, nuk ka asnjë tjetër si ai, pasi është 120 vjeç dhe ka mbi 95 vjet që nuk ka parë njeri. Pas 40 ditësh do të vinë etrit e shenjtë dhe ëngjit do ta tregojnë në qiell. Kështu, pasi mori bekimin e igumenit, Shën Serafioni u nis për takuar Shën Markun. Pas shumë ditë udhëtimesh, i ndihmuar dhe nga Perëndia, arriti të takojë shenjtin. Oshënar Marku i tregoi Serafionit se mbi 95 vjet jetonte në shkretëtir. 30 vitet e parë në shkretëtir kishin qenë një provë tepër e madhe për të, pasi në ato vite kishte provuar urinë, etjen dhe ngasjet e djajve që as mund të përshkruan. Demonët me qindra herë ishin betuar se do ta mbystin në det dhe i thonin të largohen nga toka e tyre, pasi ai ishte i vetmi që nga krijimi i botës që kishte guxuar të shkonte atje. Pas 30 vjetësh zbriti mbi shenjtin hiri dhe mëshira e Perëndisë. Trupi i tij u mbulua me qime dhe ëngjët e Zotit i dërgonin vazhdimisht ushqim nga qielli. Shën Serafioni, për të shuar kuriozitetin e tij, pyeti se si ndodhi që u larguar në shkretëtir. Kohën e kaloja pranë filozofëve, ju përgjigj oshënari. Prindrit e mi ishin paganë dhe dëshira tyre ishte të bëhesha filozof. Zoti më mëshiroi dhe pasi njoha të vërtetën u pagzova duke u bërë i krishterë. Pas vdekjes së prindërve të mi mendova se edhe unë jam i vdekshëm, ndaj cila do të ishte dobije e dëfrimeve të kësaj bote, ndërkohë që do të humbisja lavdinë qellore. Me njëherë u vesha, dhe pasi ula mbi një dërras, u hodha në del. Dërrasa të cilën e mbante dora e një ëngjëlli më solli këtu, në këtë vend. Oshënari interesoi dhe pyeste nëse ekzistonte apo jo paganizmi në botë, dhe nëse ekzistonin, më shenjtor të cilët bënin mrekulli, dhe shenjti u përgjigj si thot Krishti në ungjill. Po të keni besim, sa një kokër si napi, do t'i thoni këti mali të zhvendoset nga këtu atje dhe ai do të zhvendoset. Pa mbaruar shenjti këto fjalë, mali filloi të zhvendosej drejt detit. Sa po pak të shenjti urdhëroi malin të kthej në vendin e vet dhe ai u kthye. Serafioni mrekulluar i lutej dhe lavdëronte vazhdimisht Perëndin. Oshënar Marku i tha Serafionit se ajo ishte dita më e veçantë e jetës së tij, sepse shpirti i tij do të braktiste trupin e vdekshëm dhe do të shkonte të shlodhej në vendin e të drejtëve. Sa po shënari i mbaroi këto fjalë, shpella u ndriçuan nga një dritë e fortë.
Gjithashtu shenjti ju lutë Serafionit të mos merte asgjë nga trupi i saj pas vdekjes dhe të mos e vishte, por ashtu si që veshti Perëndia me gjithë qime, ashtu edhe të varrosej. Më pas u dëgjua një zë nga qielli i cili thoshte, sileni tek unë shpirtin e zgjedhur të shkretëtirës, sileni tek unë punëtorin e drejtësis dhe e shërbëtorin besnik. Pas këtyre pra, Serafioni pa angjit e veshur me stoli të bardha, të cilët mbanin shpirtin e shenjtit. Pastaj pa një turm djajsh të cilët prisnin dhe kërkonin të rëmbenin shpirtin, por një zë i fuqishëm u dëgjua i cili thoshte, largonin errësir, largonin nga shembulli i drejtësis. Pastaj u duk dora e Perëndis nga qielli, e cila mori shpirtin e shenjtit dhe e vendosi në vendin e të drejtëve. Leti lutemi pra dhe të ndërmjetoj shenjti për shpëtimin e shpirtrave tanë. Shër Nikola Velimirovic, peshkopi i Icës dhe i Ohrit. Shër Nikola Velimirovic, i quajtur ndryshe Gojart i Serbis, u lind më 23 dhjetor të vitit 1880 në fshatin Letiç, rreth 100 km nga Beogradi, një familje të perëndishme. Edukimin e tij të parë mori në manastirin Çelije, ku më pas do të jetonte dishepulli i tij, i lumuri At Justin Popovic, dhe që në fëmijëri tregoi devotshmëri tepër të madhe për lutjen. Kishte një inteligjencë të rrallë dhe dëshironte të ndiqte studimet e tij në Akademinë Ushtarake, por për kujdesja ynore donte diçka tjetër. Nuk u pranua atje për arsye shëndetësore, prandaj u regjistrua në seminarin e Shën Savës në Beograd, në mënyrë që të përgatitej për ushtrinë e Krishtit. Fal një burse të kishës, vazhdoi më pas studimet të larta në Zvicër, Gjermani, Angli. A i dinte në mënyrë të përsosur 7 gjuhë të huaja dhe kishte një interes të veçantë për tema të ndryshme, që nga lartësia evropiane deri në filozofinë indiane antike, jo për të akumuluar një njohje livreske, po për të treguar epërsinë e besimit dhe të spiritualitetit ortodoks. Në vitin 1908 mbrojti shkëlqyeshëm në Bernë tezën e doktoraturës në teologji me temën Besimin në ngjalljen e Krishtit si dogmë themelore e kishës apostolike, doktrinë që do të bëjë më vonë qendër e jetës dhe e predikimit të tij. Një vit më vonë u regjistrua në Universitetin e Oxfordit dhe mbrojti një tezë të dytë doktorature në Gjenevë mbi filozofinë e Berkeleyt. Në vitin 1909 u kthye në dheun e tij dhe u sëmur rënd nga dizenteria. Atëherë tha: "Nëse shërbesa ime është e nevojshme për Zotin, ai do të më shërojë." Dhe kështu premtoi se nëse do shëroj, do të bëj murg e do t'i përkushtoj shërbimit ndaj popullit të Perëndis. Kur u shërua, i qëndroi besnik premtimin që kishte bërë. U bë murg, pastaj u dorëzua prift në manastirin e Rakovicës pranë Beogradit. U emurua pas pak profesor në seminarin e Shën Savës dhe predikonte në kisha të ndryshme të kryeqytetit. Gjatë luftës së parë botërore shpenzoi energjitë e tij pa kursim për të ngushëlluar popullin i cili vuante. Ndihmonte të sëmurët dhe të varfërit duke refuzuar të merrte shpërblim. Në vitin 1915 u dërgua në Angli e në Amerikë për t'i bërë të njohura vuajtjet e popullit të tij tek serbët e emigruar. U zgjodh më pas peshkopi i Icës pas luftës. Në vitin 1919 u transferua 2 vjet më vonë në Horr, pra në vitin 1921. Qëndrimi i tij për një vit në Rusi dhe vizitat e shpeshta në Malin e Shenjtë i kishte lejuar të thellonte kuptimin e trashëgimisë së etrëve të shenjtë dhe kështu, nga i kuptim hieromonak, profesor i shkëlqyer me doktrina në universitetet evropiane, qëndroi në shkollën e murgjëve të thjeshtë dhe të popullit ortodoks, në shpirtin e të cilit ai sodiste fytyrën e Krishtit të kryqësuar e të ngjallur. Fjalët e shpëtimtarit, unë jam mudha, e vërteta dhe jeta, ishin arsyet e tij për të jetuar dhe këto përmblidhnin programin e filozofisë së tij. Armiku i njerëzve e luftonte me anën e fyerjeve që i bënte një tjetër peshkop, por hierarku i shenjtë tregoi në këtë situatë gjithë virtytin e tij dhe butësinë
dhe refuzoi të akuzonte kundërshtarin e tij apo të ankohej kundër tij. U dha pas një aktiviteti intensiv baritor në diocezën e tij, restauroi shumë monastire të braktisur e të shkatëruar, themeloi gjithashtu jetimore për të gjithë fëmijët pa dallim komësie dhe feje. Ndërtesa më e njohur e dashurisë ishte ajo e Bitolës, ku mësoi edhe i lumri Ioan Maksimovic. Por të tjera u themeluan në Kraljevo, Çaçak, Gorni Milanovac dhe Kragujevac, në të cilat strehoheshin më shumë se 600 fëmijë para luftës së dytë botërore. Ishte një prift i kujdesshëm në ndërtimin moral e shpirtëror të besnikëve të tij. Peshkopi Nikola hartoi gjithashtu shumë vepra me një stil poetik e të thellë, botuar në 20 vëllime. Përmes këtyre shkrimeve, vepra më popullore mbetet Prologu i Ohrit, i cili paraqet për çdo ditë të vitit jetë të shkurtra të shenjtorëve të ditës, shoqëruar me komente dhe tema meditimi. Gjithashtu ai kompozoi shumë poema, këngë dhe shërbesa liturgjike. Lidhur me këto të fundit, i lumuri At Justin Popovic nuk hezitoi të shkruante: "Të më falë Shën Ioan Damaskinoj, por Nikola e kaloi. Si një atë shpirtëror me përvojë të gjerë, ai la rreth 300 letra misionare, të cilat u përgjigjeshin pyetjeve pastorale konkrete që besimtarët ja drejtonin. Ishte gjithashtu edhe frymëzuesi i një lëvizje popullore fetare, e cila favorizonte praktikimin e lutjes, të kungimit të shpesht dhe përkthimin apo kompozimin e himneve dhe lutjeve në gjuhën serbe. Ndikimi i Peshkop Nikolës në gjirin e popullit ishte i tillë, saqë çdo fjalë e shkruar apo gojore ishte e denjtë të renditej me fjalët e etërve të shkretëtirës. Ishte njëri i paqes, i pajtimit. Gjithashtu shohim që në vitin 1930 ai mori pjesë në konferencën parasinodale panorthodokse në manastirin e Vatopedit në Malin Athos, ku ishte zëri ortodoksisë kundër adaptimit të traditave të kishës së atij shekulli. Që prej shumë kohësh peshkopi shenjtë kishte parashikuar se Evropa e fuqishme do të bëhej pluhur nëse themelet e saj të krishtera do të përmbyseshin. Lidhur pra me këtë çështje, ai shkruan në mënyrë profetike: "Krishti është larguar nga Evropa si atëherë nga vendi i Gadareasve sipas kërkesës së banorëve." Kur lufta e dytë botërore shpërtheu, peshkop Nikola preferoi të keqtrajtohej bashkë me popullin e Perëndisë, më tepër se të kërkonte siguri. Protestoi me guxim kundër pushkatimeve masive në Kraljevo, duke thënë: "Preferoj më mirë të vritem edhe unë sesa të shikoj çdo ditë vuajtjet e popullit tim." Qëndrimi i tij i guximshëm solli arrestim nga gjermanët në vitin 1941. Pasi kaloi më shumë se 3 vjet në burgjet më të ashpër bashkë me Patrikun Gabriel, duke u lutur ditë e natë me lot për shpëtimin e popullit, u çua në kampin e vdekjes së Dachau në vitin 1944. Do të lirohej prej andej më 8 maj të vitit 1945, por deri në fund të jetës së tij do të vuante nga keqtrajtimet që pësoi në atë vend. Kur e pyesnin për jetën në Dachau, ai thoshte: "Në kamp ishte kështu. Ulesh në një qoshe dhe i thua vetes: jam plur dhe hir, Zot, merr shpirtin tim." Atëherë shpirti yt ngrihet drejt qeve dhe shikon Perëndin ball për ball. Nuk e mban dot veten dhe i thua: "Nuk jam gati, më kthe poshtë. Shkurt, do të jepja gjithë jetën time që më mbetet për një orë në Dachau." Pas lirimit, peshkopi i shenjtë emigroi në Amerikë në vitin 1946, ku dhe gjeti forcat e duhura për të vazhduar detyrën e tij pastorale. Udhëtoi në të gjithë Amerikën e Veriut duke predikuar kështu në çdo kohë dhe u bë një apostull i vërtetë i ortodoksisë në botën e re. Si shkroi veprat e tij shpirtërore në anglisht dhe mësim në seminarin serb të Libert Füvlit, në Akademinë e Shën Vladimirit dhe në seminarin e New Yorkut dhe në atë të Shën Tihonit në Pensilvani. Në Shën Tihon, Shën Nikola i ri dha shpirtin e tij tek Zoti më 18 mars të vitit 1956, ndërsa po përgatitej për kremtimin e liturgjisë synore. Lipsan e tij çmuar u transferua në vitin 1991 nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në manastirin Çelije, ku edhe nderohet lokalisht. Thank you.
Kononi në Isavri. Kononi ishte biri Nestorit dhe Nadës, jetonte gjatë viteve të apostujve në dheun e tij Isavria në jug të Azisë së Vogël. Thuhet se ju shfaq kryeëngjëlli Mikail, të cilin që nga i moment e kishte mbështetës. I mësoi njohurinë e Perëndisë, e pagzoi, e kungoi dhe i dha hirin mrekullibërës nëpërmjet të cilit nga një ran bindi bashkëshorten e tij Ana, që të mbeteshin të vigjër dhe nga ana tjetër bindi prindrit e tij të bëheshin të krishterë. Bilej i ati ti u martirizua. Në i konflikt në bi Perëndinë e vërtet, Kononi ra dakord me paganët që ai, që do të arrin të i pari në shpel, vendi pra ku faleshin paganët, ai do të kishte të vërtetën. Me gjithë se në këmp, arriti para kundështrave të ti kalorës. Në pranit të tyre, urdhëroi idhullin dhe ai zbritin nga bazamenti i ti, Satanaj që ishte brenda ti pranoi Krishtin si Perëndi, si rrjedhim besuan të gjithë. Shendi gjithashtu fitoi një pushtet të tillë mbi demonët, sa që i dërgonte në punë bujqësore. Bilej disa prej tyre i mbyllte brenda qypave, të cilët i groposte. Në kohën e përndjekjeve u arrestua dhe u ra derisa u përgjak, por më pas u çlirua nga turma e cila për pak vrau pushtetarin. Ai fiti pas 2 vjetësh. Sipas një të dhënë, kur të krishterët e kthenin shtëpinë e tij në kish, gjetën qypat me shpirtra dinak dhe i hapën, duke kujtuar se kishin flori, sepse ishin shumë të rëndë. Sa po djajtë u çliruan, shkatruan ndërtesën dhe për një farë kohë, asgjëri nuk mund të afrohej. Por më vonë, vendi u pastrua me anë të kreshmës dhe të lutjes së besimtarve dhe në radhë të parë në saj të ndërmjetimeve të oshënarit dhe martirit, më sakt konfeksorit, nga që nuk dha jetë duke u torturuar. Dëgjuat shenjtori i ditës.